Apostulli i ditës. Leximi nga Veprat e Apostujve, kapitulli 12, vargjet 1-11. Në atë kohë, mbreti Irod vuri duar t'u bëj keq disave prekishës, edhe vrau me thik Jakovin të vëllain e Joanit, edhe kur pa se kjo është e pëlqyeshme për judenjt, vuri ndërmend të zërë edhe Pjetrin. Edhe atëherë ishin ditët e të pabrumëtave. Edhe e zuri atë edhe e vuri në burg. U adorzoi 4 palë ushtarëve, prej 4 vetash secila, që ta ruajnë, sepse pas Pashkës donte ta nxirrte përpara popullit. Pjetri pra po ruaj në burg, po prekishës bëhej pa pushim falje për të. Edhe kur do ta nxirrte atë Irodi përpara, atë natë, Pjetri, lidhur me 2 vargonj, ishte duke thjetur në mes të 2 ushtarëve, edhe rojet e ruanin burgun përpara derës. Edhe ja një angjëll i Zotit erdhi pa pandehur dhe ndriti në atë vend, dhe si i ra Pjetrit në brinj, e zgjoi duke thënë: "Ngrihu shpejt." Edhe i ran vargojnë nga duart. Edhe angjëlli i tha: "Ngjishu dhe mbadh këpucët e tua." Dhe ai bëri ashtu. Edhe i thot: "Vishë rrobën tënde dhe eja pas meje." Edhe ai si doli i vinte pas, dhe nuk dinte se ishte e vërtet kjo që bëhej prej angjëllit, po pandejte se shite ëndër. Edhe si kaluan në rojen e parë të dytë, erdhën në portën e hekurt që çon në qytet, e cila ju hap atyre prej vetiu, dhe si dolën, shkuan në për një rrugë, edhe për një herë angjëlli u nda nga ai. Edhe Pjetri si erdhi në vete tha: "Tani e di me të vërtet se Zoti dërgoi angjëllin e tij dhe më shpëtoi nga dora e Irodit dhe nga gjithë shpresa e popullit të judenjve." Leximi nga Ungjilli sipas Joanit, kapitulli 1, vargjet 35-52. Të nesërmen, përsëri Joani ishte duke ndenjur, dhe 2 prej nxënësve të tij gjithashtu. Edhe kur hodhi syt dhe pa Jezuin duke ecur, thot: "Ja qëngji i Perëndis." Edhe të 2 nxënësit e dëgjuan atë duke folur dhe shkuan pas Jezuit. Edhe Jesui kur u kthye dhe pa ata duke shkuar pas tij, u thot atyre: "Ç'kërkoni?" Edhe ata i thanë: "Rabi", që e përkthyer do me thënë mësues, "ku banon?" U thot atyre: "E jani dhe shini." Erdhën dhe pan ku banonte dhe qëndruan pranë tij atë ditë, dhe ora ishte rreth 10. Andrea, i vëllai i Simon Pjetrit, ishte njëri nga ata të 2 që dëgjuan prej Joanit për atë dhe shkuan pas tij. Ky më përpara gjen të vëllan e tij Simonin dhe i thot: "Gjetëm Mesin", që e përkthyer do të thot Krishtin, edhe e pruri tek Jesui. Jesui hodhi syt mbi të dhe tha: "Ti je Simoni, i biri Jonait, ti do të quhesh Kefa", që e përkthyer do të thot Pjetër, gur. Të nesërmen, Jesui deshi të dalë në Galile dhe gjen Filipin dhe i thot: "Eja pas meje." Edhe Filipi ishte nga Betsaida, nga qyteti i Andreas dhe i Pjetrit. Filipi gjen Nathanailin dhe i thot: "Kemi gjetur atë për të cilin shkroi Mojsiu në ligj dhe profetët, të birin e Josifit nga Nazareti." Edhe Nathanaili i tha: "A mund të dalë ndonjë gjë e mirë nga Nazareti?" Filipi thot: "Eja dhe shi." Jesui pa Nathanailin duke ardhur tek ai dhe thot për të: "Shi një izraelit i vërtet, tek i cili nuk ka gënjeshtër." Nathanaili i thot: "Që kur më nje?" Jesui u përgjigj dhe i tha: "Para se të thërres Filipi, kur ishe në ndrurin e fikut, unë të pash." Nathanaili u përgjigj dhe i thot: "Rabi, ti je biri Perëndis, ti je mbreti i Izraelit." Jesui u përgjigj dhe i tha:
sepse të thash se të pash në ndrurin e fikut beson, do të shohësh më të mëdha se këto. Pastaj i thot, me të vërtet po ju them juve, që tani e tutje do të shihni qiellin të hapur dhe ëngjëjt e Perëndis duke u ngjitur e duke zbritur mbi të birin e njeriut.